Në se kur gjotë të mirë nuk kom zirë për kësaj karantina, definitivisht ku pas ku me nejtë me fëmijët e mi ma shumë. Së unë thash, unë punoj shumë, edhe më stomë do shta 6 ditë javës, unë dalë në ora 8 mëngjes edhe këthena 11 më brëma. Do me thonë, shumë pak më vjen me i pa fëmijët ose me u marë me fëmijë. E kjo karantinë në ka ofru qatë shumë, sa tash po thonë, kur dalim për karantinës, nuk e di që shkanë me përbalu fëmijët prapat prapat shengyllin e cila punon të ankohon. Kështu që jo me lumtun që ka ndodhë që ka pak, unë besoj që të krejt kanë diku paka shumë që me reflektu edhe përime mja ditë vlerën gjanave të bukra që në rrethojnë, se ne si popull ka njëre thomë dim shumë shpesh me haru të mirat që i kemi, e është mirë mja u ditë vlerën, unë besoj që kjo pak në ka këfilë dhe në jep një falloj reflektimi që me mendu që jeta është shumë e vlefshme edhe mi vlerësu edhe gjanat më të vogla që në rrethojnë. E lënë e mo familja.